Policia rrugore është vendosur në sheshe dhe kujzime me këmbësor për të disiplinuar lëvizjet në rrugë. Pas zgjedhjeve duket se efektivat e komisariatit të qarkullimit rrugor Tiranë janë rikthyer detyrave të zakonshme duke ushtruar kontrollin ndaj mjeteve, motorëve dhe duke disiplinuar qytetarët këmbësor. Jo se s'ka pasur të vazhdimisht shërbimet policore kanë qenë në patrullim në lëvizje, ndërsa sot për të bërë të mundur zbatimin e dy kërkesave që ka kodi rrugor për detyrimin e këmbësorëve të zbatojnë kërkesat e lëvizjes në vijë të bardha dhe në trotuare dhe për drejtuesit e mjeteve që të lëvizin normalisht pa krijuar burime pa bërë burim aksidenti. Ne gjithmonë kemi qenë kryet detyrës dhe vazhdojmë të zbatojmë planet që ka drejtoria sigurisë rrugore për uljen e aksidenteve rrugore dhe për të rregulluar gjithë trafikun gjatë sezonit turistik. Kontrollet kanë vijuar gjatë gjithë ditës, madje edhe në orët e pikut të vapës. Gjatë ditës janë vënë disa gjoba për ecje me shpejtësi, shkelje semaforit, vënje të rripit të sigurisë. Bllokimeve u janë nënshtruar dhe motorët drejtuesit e të cilëve nuk kanë vënë kaskë mbrojtëse.